Unë mund ta marr afër sepse dua ta dua që ajo të ruajë qetësinë se kam hall se më ngacmon rrushin e shtëpisë. Rrushi. Mos u merr me atë pjesë se për Antonetën kujdese qetësori. Unë nuk dua që ajo të më ngacmojë mua rrushin e shtëpisë. Për Antonetën a deklaru qetësori që ajo humorin atij, unë nuk duroj dot. Ça u ka bërë Antoneta? Atij humorin s'ia prish unë, çohet Antoneta. Çohet Antoneta i prish humorin Luizit. Atij s'po ia prish unë humorin, që e meritoj. Unë i kam thënë Antonetës që në fillim të mos ndodhin këto gjëra në shtëpi. Po s'ka mund t'ia prish njeri humorin atij përveç meje, asnjë. Nuk lejoj unë asnjë t'i prish humorin atij. Ajo të japi llogari. Po ajo nuk ajo e prishi qetësinë vetit pa e shkreta. Thash po kjo janë prandaj i thash mos u fut. Mos u merr ti, mos e prish rahatin tënde. Merre mu me atë punë. Ti më thuj kush të ngacmon. Okej. Ti më thuaj kush të ngacmon, me Remon. Idet, idet më ngacmojnë. Idet që duhet me ju duru edhe dhe ditë. Po mi hidh mu idet.